Ai, zotri Burhan? Përshëndetje, zonja Keriman. Çka kërkon ju këtu? Kuptova për Oskanin. E kam burgosur. Mos pyet, mos pyet. Vëllajim, budalaj, sërisht e dogji vetën. E dogji. A keni nevoj për diçka? Për këtë çka kërda të pyes? Ai, falem derit. Qovë shëndosh edhe ti. A solë ambëlsir. Ai, ambëlsir, sara i solën. Po pse u munduatë? Jo, shpirtë. Zoti Burhani, ju uluni këtu, hyni brenda, urdhë dhe rehatou. Unë sa tërgullohem pak dhe do të vi. A ka mundësi? Urdhroni, ju lutem, ulni. Në rregull. A, zoti madh. Zoti Burhan, ai njëri gjigant, njëri si Bruce Willis, është tharë, është dopsuar. Shumë u mërzita, shumë. Por do t'a lirojnë, më thanë. Unë do t'gjej një avokat për të, mos u mërzit. Faleminderit, por i gjetën avokat, zoti Gjerhani gjeti avokat për të. Ashtu? A i kujdeset për këtë rast. O, zot, o, zot. Kë e ka plagosur? Pse e ka plagosur? Ja, këtë nuk e dim. Nuk tregojnë asgjë, nuk tregojnë asgjë asnjë. Çka din ti, atë e di edhe unë. Por... Mulla e mërua, zotri Gjani. Dhe të flasi me mua. Është me rëndësi, më tha, ki kujdes. Është me rëndësi, më tha, shiko, Oskani nuk bëri asgjë të keqe, më tha. Ja shpëto jetën dikujt. I ndihmoj dikujt, më tha. I ndihmoj? Kujt i ka ndihmuar? Ja, për këtë nuk tregojnë asgjë. As avokati, as zotri Gjihani, as Oskani, të gjithë heshtin ata. Të shkoj. A, nuk bën kështu? Po ende nuk kemi ngrënë baklava, edhe çaj nuk kemi pirë. Faleminderit. Ashtu, unë prap ju pres juve, se kur njëri ju mbetet kështu vetëm në shtëpi dhe friksohet. Nuk është i sigurt. Shiko, unë jam pranë teje, Keriman. Kur të ndjehesh keq, më lajmëro mua. Në rregull? Me të vërtet. Unë sërish ju prej, zotri Burhan, nuk bën kështu. Këm njëri shumë do mua. Oh, zoti ma, dhe i më dashëron mua shumë. Oh, zot.
plot. Se rishpëtoj disi. Gjagja nuk mund të duroj më. A e din se ku ishte sot? Në shtëpin time. Në shtëpin time loste tavël me Gjansun. Gjagja nuk mund të duroj të shikoj në ftyr. Në regull, qëso. Du të zgjedhim, qëso. Si të qëtsoam, Gjagja. Në fakt unë habitem si e ka që qetë. Një depo qenka. Depoja ishte zbrazur. Denis, mos e prangos, do të zgjedh. Të lumt, të lumt. Ku e keni zbritur mallin? Shumë pak mbeti, vlla. Ku pret kamioni? Në anën tjetër. Bukur. Ku është Ouzi? Nuk e di, vlla. Si duket doli pak më parë. Ku shkoi? Nuk më tregoi. Vlla, pastisje. Hajde, hajde, shpërndaj unë në çdo anë. Shpejt, shpejt, shpejt. Kaloni, kaloni këndej. Merni, merni, kalo. Krye shefi, gjetëm. Bukur. Ja, vla. Një minut, ku është Burhani? Zotri Burhani nuk është tu. Në regull, birë, meri edhe këta. Hajde, më shpejt. Dhe dhe shikosh. Zotri Gjihan? E Auz. Mirë se erdha Auz. Mirë se të gjeta. Denizi, djali Burhanit. E një? Njërin nga njerëzit më të sigur të babajt. Auzi ka treguar babajt në përbastisjen dhe i ka zbrazur depon. Ku e dërgoj mallin? Në Ikiteli, atje është. Mirë, e gjithë mallin e mbledhën në një depa, po? Po. Bukur. Halo? Halo? Urdhëro zotri Ali. Zotri Gjihan, nuk do të besoni se sa shumë mall kemi konfiskuar. Mrekulli, u gëzova shumë. Vlera në trek është të paku 10 milion. Bukur. Bukur. Ju falemderit juve, zotri. Por, kam edhe një lajmë të ketë. Qa ndodhi? Burhani ka ikur. Ka ikur? Mirë, në regull. Shpresoj të arrestoni sa më parë. Sigurisht. Do të mundohemi. Herët ose vonë do të arrestojmë. Mos u bëni merak. Në regull. Në regull, mirë pashëm, zotri Ali. Ju lumë shënduar. Falemderit. Qofshi shëndosh. Falemderit. Sërish ka ikur, ha? Ka ikur, për dhe arrastojnë. Denis, ta në rriqet, a i mësë dovite ju. Në dhe shqetsoj ty dhe Gjanson, mësë brëngos. A i të në më nuk mund të jetoj i qetë. Shpresoj. Denis, birë të kuptoj ti, pa marë parasysh dhe gjaj, a i është babajt. Ti esh i sigur se e di shumë i këtë ndjenjë. Në regull, Gjihan, por ajo ka mundur të tregoj se ka vë program për gjimin në telefon. Dilara, vajza është shkatruar, friksoj, ishte e mërzitur. Ti a din sa jo si ndjet. Ne pse ta dënojmë vajzën tonë për gjëra që e ka detyruar ti bëj mahidia. Ke të drejtë, ajo është friksuar shumë. Të lutem mos e faj sa vajzën. Të lëm çdo gjë anësh.
Të dalim zot fëmijëve bashkë. Të lutem. Ke të drejtë, Gjihan. Në rregull, ke të drejtë. Ah, zonja Maide, çfarë po bën? Po eci. Mos shkel, merre këtë. Ai pse të mos shkel, nuk kam asgjë, Miriam. Ku është shumë mirë. Më shiko mua, do të dalim të ecim pak. E po mos e tepro. Si do të ecësh në këtë gjendje? E çfarë kam, shiko sa jam e fortë. Nëse dua edhe e vrapoj bile. Ah, dera. Ah, zonja Maide, çfarë po bën? E ja bir. Alas, shpirt! Shikoni mirë, zonja Maide. Jo mua, por nipin tuaj. Pasi kjo do t'jetë hera e fundit. Shko atje. Alazi tani është shumë i vogël. Ai nuk është i vetëdijshëm se sa njerëj i keq je ti. Asnjëherë nuk do ta di. Ai asnjëherë nuk do të njohë juve. As emrin tuaj nuk do ta dëgjoj. Zonja Maide, ju do të vdisni vetëm. Ju do të vdisni e përmalluar për nipin tuaj. Zonja Maide! Zonja Maide! Gjansu, më zbëj kështu. Më shiko mua. E dashur, më shiko mua. Denis, të lutem, nuk dua. Të lutem, mos më detyro mua. Të lutem, nuk dua. E dashur, vetëm një kontroll do bësh. Mjeku nuk mund të detyroj asgjë me zor. Denis, unë frikohem nga ajo që do të thot ai. A nuk më kupton? Shumë frikohem. Denis, të lutem, nuk dua të shkoj. Të lutem. Mirë se ju gjetëm, eja shpirt. Ku është motra Gjansu? Motër, shiko? Ku shërdi të të takoj? Eja, ja këtu është motra Gjansu. Eja virë. Mirë se erdhët. Mirë se të gjetëm. Shiko? Gjansu, më zbën kështu. Nën, të lutem, nuk dua të shkoj, nuk dua, nuk dua. Më kuptoj që nuk dua, të lutem. Bi, mos bën kështu. Vetëm në një kontroll po shkojmë. Nën, po frikohem shumë. Po frikohem shumë, të lutem, nuk dua të shkoj. Nën, të lutem, nuk ka as pak nevojë, po frikohem shumë. Gjansu, të lutem, Bi, nuk ka pse të friksosh. Vetëm një kontroll do ta bëjmë, vetëm një kontroll dhaq. Bebia. Jo, asgjë nuk do t'i ndodh bebes, ne nuk e lejojmë këtë. Të lutem, a nuk më beson mua, Gjansu, ha? Shiko, mos qaj, pa marr parasysh se sa je e rritur, ti sërish je vajza ime e bukur. Të lutem, nën, mos bën kështu. Nuk duhet të të mërzis ty, unë a lejoj që të mërzit e shti. A nuk më beson mua? A nuk më beson mua? Të lutem. Bi, ulu. Ku mbeti mjeku? Tani do vi, Bi. Vete bëj Denis, nga stresi e kam, mos më shiko ashtu. Gjansu? Hazal? Pse erdhe ti? Erdha të të mbështes ty.
Nëse nuk dëshiron të shkoj. Jo shpirt, unë të falenderojmë shumë. Pastaj unë nuk erdha për ty, por për nipin tim. O Zani, a nuk erdhi, a nuk është ai këtu? Tu është bi, këtu, do vi. Mirë jeti, apo? Tani bebja do të rreta Jozan ty? Da Jozan? Nuk jam i huaj unë, vetëm daj do të më thotë. Në fakt, da jush do të më thëret. Nëse nuk më thëret, kështu do të dëgjëroj me zorë. Unë do të dërgoj në ndeshja ta. O, zotë, për nëse është vajzë, çka të bësh? Që lidhje ka? Vajzë ata nuk shkojnë në ndeshje? A e shpirë, do shta nuk do t'i pëlqej futboli? Unë do të dëgjëroj të dojmë, mos u bëj me rakë. Përshëndetje të gjithve, zotri Bailey. Përshëndetje. Hello. Gjansu? Gjansu, do e hapësh derën? Denisi, klargohu. Gjansu, do e hapësh derën, të lutem.
Denis, shko të lutem, nuk dua të dëgjoj asgjë. Gjansu, çka tha mjeku? Sëmundjen duhet ta mbajmë në kontroll, tha. Denis, nuk dua të dëgjoj, shko të lutem. Nuk dua të dëgjoj asgjë. Dashur, pse bën kështu? Denis, hersht! Hersht, Denis, të lutem, hersht. Nuk hec dorë nga bebja. Shpirti. Zonja Maida. Shikoj këtë se si qesh. Shikoj fytyrën njerë. Ende nuk është takuar me të këqia të jetës. Shikoj e sa i bukur është. Vash zoti mos takohet asnjëherë. Çdo herë le të qesh kështu. Dilara ka shumë të drejtë. Ky fëmijë nuk duhet të rritet në armiqësi. Unë më dua paqë. Unë jap çdo gjë për Allahin, për Zotin. Mjafton që të qesh ai. Unë e dhash vendimin tim, do të dorëzohem. Çka? Edhe pse e bëra pa dashje, unë për herë të parë në jetë jam ora jetë një djali të pafajshëm. Duhet ta vuaj dënimin tim. Nuk mund të jetoj kështu. Zonja Maida, ti e sëmur. Nuk mund të jetosh në burg. Unë e dhash vendimin tim atij gjë. Teta Maide? Ha, qataj, ma gjej personin që e dha këtë lajm në gazetë. Çdo gjë do t'i tregoj. Ti do ta marrësh atë raport mjekësor, Behzad. Zotri Harun, a jeni i sigurt? Nuk kam zgjidhje tjetër. Ne jemi të detyruar ta dërgojmë në rehabilitim hallën. Përndryshe nuk do të mundemi ta kontrollojmë. Ta shoh se çfarë mund të bëj, zotri. Shko dhe bëj çka duhet bësh. Gjej të një orë, jep para, por zgjidha disi këtë problem, të lutem. Ne do të hapim këtë padi dhe do të fitojmë. Në regull? Në regull, zotri. Erdi koha më të mbyllet, epoka e Mahide Erkoç. Do të mbyllet. Ka ndodhi, pse erdhët? Erdhëm të të vizitojmë ty, shpirt. Po gënjeni. Po gënjeni, nën. Ko të keni ardhur, nën, të lutem dilni. Gjansu. Unë nuk hej zorë nga bebja, dilni. Dhe nisë njeri jashtë, të lutem. Bi, bio nuk mund të hej dorë prej teje. Babja nuk kupton. Babi, pse nuk kupton, të lutem. Edhe unë nuk hej dorë prej teje, vetë nja ime. Edhe ti e bebja ime, Gjansu. Babi, nuk hejtë dorë nga bebja, babi. Babi, më le. Shpirë. Unë nuk hejtë dorë nga bebja. Shpirë. Mos më të tëro, mos më të tëro, një këtë mundoheni. Nuk dua, nën, të lutem ti më kupto, të lutem Gjansu, ti kupto. Gjansu, të lutem që co. Unë të kuptoj shumë mirë, ty bi, të kuptoj shumë mirë. Më beso mua, të kuptoj. Edhe unë jam nën, por ti mundot na kuptosh neve në regull, bi. Nuk mundesh kështu, se pari ti du të jesh mirë që të kujdesesh për beben. Nën, në kokë do të vendosin bateri, a nuk e kuptot? Edhe njëherë nuk do mundet në mbetem sa të zëmë. Do të mundesh, sërish do të mbetem sa të zëmbi. Nën, kjo është mundësia ime vetme. Jo, sërish do të mundesh. Nuk dua ta humbas këtë mundësi. Kjo është mundësia ime vetme, nën. Gjansu. Nën, të lutem më kupto. Thank you.
O, sa ere miri bie që në gjitim. A u pastrove ti tani, a? U pastrove. Hajde të ta gjerë, shiko e sa ere miri bie djalit, shiko. Pa që fatë shëndeti, shala. A e ke pastruar ti djalit? Ha, po pëse u abit e ti? Po kjo është familë, gjdo natë duhet të pastrohet. I vishën bijame dhe pastaj vjenet në gjumë. Nuk fshet me leska të lagur ashtu si e bën ti. Nuk kishte ujtë të ngrohtë, pra mbaroj gazi. Si ka mundësi ta pastrosh me ujtë të ftoftë? Djalin, do të smure djali. Zotit të dënoftë. Ka i didhur shpirt, a lahet me ujtë të ftoftë djali, a? Po nuk lahet. E ndrova dhe bocën me gaz? E ndrove bocën? Ku gjete para, pra? A të dha e ngini ty? Mos bëj shaka, Haxher, mos bëj shaka. E ngini, ku do të marri para, ha? E ngini nuk vlen për vete. A ka para, ha? Për i të zotit. Ku i gjete, pra? Nuk kishe marrë as pagën, ti nuk kishe as 5 euro. Keriman mos val, ti po më gënjen mua, vajs? Po pse të gënjej për hir të zotit? Zotri Gjihani Misoli. Ma shiko mua, si dhe darkën të tregoj më gjatë. Erdhe. Qka bërë? A grosh kjo bërë vajz? Grosh, më e pjatën. Kjo ushqimi preferuar i Oskanit. Qingjim, ku e diku është i uritur, a jetur atje. Më mbush edhe një lukë që të ha dhe për Oskanin. Mere qingji halësti, hanëve të babajt, haj shpirt, merë. Mos u shqetëso, Geriman, shpresoj të lirohet sa më shpejt. Telefoni, kush mund t'jetë val? Numër i fshehur. Alo, këtu është shtëpia e Geriman, AKQT5, urdroni? Si përgjigjesh këtu në telefon, ti, maj? Hej, Oskan, a ti i shpirti motrës? O, zoti madh, po unë jam, kush mund t'jetë tjetër, maj? Ajo, Oskan, ne tani për ty po flisnim, si e vla, shumë na mori mali për ty shpirt, si e? Mirë, motor, mirë, qka të bëjë, edhe mua më mori mali, qka bën djali, hajmë të thuaj. Djali, bori dush, i vjene re mirë tani, tani dhe ushqejmë neve vla. Ma e për në telefon pak. Në regull, mere birë, shiko, babaj është, foli. O birë, o bilë, gjanë. Haj, thuaj babi shpirt, thuaj shpirt. Të bëfësha kur marë me Luanë, ose shumë ka marë mali, o bilë. Oskan, shiko, nga emocionet nuk mund të flet djali, nuk flet asgjë. Edhe dilë sa më shpejt prej aty, shpirti motrës. Edhe pak mbeti motrë, edhe pak. Vla, vla Oskan, gjithë këto njerës të presin ty, më shpejt vla. Nese motrë duhet të mbyllë, kujdesu mirë për djali në regull. Dal, dal një minut vla, dal Oskan, po nuk bisedua mas pak. Dal një minut të flasin vla, shumë na mori mali për ty. Nuk po flas nga telefoni i privat, maj, po presin njerës tu. Haj, sërish duhet thrasë. E mbylli. Ska gjë se paku ja dëgjove zërin. Shira ime e vetë me është të shohë kur do të lindë. Tani unë të shkoj atje me vetë dijen time.